situata rendit është në rregull, të ndodhi në Durrës 3 ditë më parë. Disa kriminel po ndiqnin që të vrisnin një kriminel të porositur nga ca kriminel tjerë. Ky krimineli që ishte në shinjestër dhe do vritej, kishte vendosur shinjestër vrasit dhe i kapi i mori peng. Dhe pasi u bë aty një mishmash me njëri tjetrin, thërritën policinë e shtetit që ju tyni si arbitër për t'i ndarë. Pra këta e kapin njëri tjetrin me pak burime, me pak mundësi, shumë pak se sa ka shteti. Po policia e shtetit ka burime, ka njerëz, ka para, ka mbështetje, ka partner, nuk ka fuqi dot. S'ka fuqi me krimin, me të fortët, lerja legjind, këta që hyn për të vjedhur në një buk në dyqan, ju merrni shpirtin ju e diun. I fusni komisariat atje si ai 14 vjeçari që ishte në komisariat e shtrini për tokë. Ndërsa këta të fortët ju shtrini ju për tokë. Stoni do të fjalë për këtë se nuk varet nga ju. Ka kryeministri. I ka kryeministri këta, i ka xhan këta të ndërtimeve. Kullat pa lejen mes Tiranës, merr tendera, bëj ndërtime, merr para nga krimi, futi bëj beton Tiranë. Nuk flisni dot as për anijen libiane. Ç'to thoni? E janë me shkresa, nuk kapet dot, nuk lejohet që të shkojë operacioni deri në fund, që të kapen dhe bashkëpunëtorët shqiptar. Njësoj, siç nuk ju ka bërë njëri përgjegjës për krimin në Itali, po për krimin që buron nga Shqipëria, pa diskutim që ju jeni përgjegjës që kur vjen një kontenier me banane dhe me drogë, ta lini të shkojë deri në fund, mos shkojë policia që të lajmërojnë për para kriminalët. Edhe mos ndodhë që partnerët ja u zvëndsojnë si që ndodhi në operacionin Selanike, ja u ndryshuan drogën me orizë, se po të vinde këtu e kishit tharë si orizë dhe drogën. Por këto flasem, dhe i thebi qytetarve shqiptarë që situata është e rëndë dhe që ju duhet ragoni, a donin dim, që të marin, marin pushkën, fjalë kemi. Ju themi, hajdeni, se po ju mbështesim ju të vetingu, erën e kaluar, nuk bëhet kështu, do të ambyllim për 2 vite, nuk u bë. Nuk ka gjendje të krimit. Shtiu ndihmojmë kur ju thoni që situata është e mirë. Është e mirë, suksese. Por nuk është kështu dhe ju do jeni përgjegjës para publikut. Për këto, para shumë qytetarëve shqiptarë, të cilët ju ikin fëmijët në rastin më të keq. Ju vriten fëmijët, ju përfshihen aktivitete kriminale për shkak se shteti tyre e ka kthyer në han pa porta këtë vend. Faleminderit.